Solidaritet për ushqim është nisma e marrë në këtë fund vit nga Food Bank, e cila ka si synim të ndihmojë sa më shumë familje në nevojë në këtë prag festash. Alfred Zefi thotë se disa institucione janë bërë pjesë e nismës, e po ashtu shkolla dhe organizata të ndryshme. Food Bank, organizata Food Bank Albania, po synon që edhe në këtë fund vit me organizu këtë fushat, pikërisht që ka nisë dikon me datën 14 dhjetor. Një fushat që na kena titulu Solidaritet për ushqimin, por në këtë fund viti na posunojmë që në bashkëpunim me institucionet me mbledh ushqim për familjet nevojë. Bashkia ishte institucioni i parë në fakt që ju përgjigjë kësaj thirrje. Mas kësaj, në bashkëpunim edhe me Drejtorinë e Shërbimeve Sociale Rajonale, kena prek shumë institucione si Drejtoria Transportit, Drejtoria Doganave, Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor, Shërbimi i Provës, Zyra e Takstatimeve në Shkodër, pra Drejtoria Rajonale. Po tjetër në ditë në vijim do të kena dhe postën, dje kishim një takim me prefektin e cila po ashtu ju përgjigjë pozitivisht kësaj thirje. Pandemia ndër të tjera kanë nxjerrë në pavështirësi që qindra familje kanë, pa mundësinë për të patur bukën e përditshme. Po në fakt dukshëm numri i familjeve që referohen për me umshtet, me pak ushqimore edhe gjatë krejt këti viti, në fakt ka qenë rritje. Për këtë arsye edhe dëshira jonë, por edhe thirrja jonë, ka kanë e tilë që sa ma shumë institucione me ju bashku nismave tila, edhe pa tjetër që na posynojmë që të mbulojmë një grup familjesh, jo gjitha kena me pas mundësimi mbulu, por thash nevoja është e madhe, por edhe nërhyrje duhet jenë të mdha dhe të koordinume dhe për këtë arsye gjej rastin me falendëru çdo institucion që ju ka përgjigjë kësaj thirrje. Çdo kush që mund të dhurojë shportën bazë të ushqimeve mund të bashkohet me Food Bank duke gëzuar kështu sa më shumë familje në nevojë.